pse duhet të gjithë njerëzit, ne urojmë që ky libër të vijë në Shqipëri, në fakt, dhe të përkthehet, që ta kemi edhe ne në duar, po pse qytetarët italianë dhe kudo ku ai do publikohet, duhet ta marrin dhe ta lexojnë të libër? Për çfarë do të shërbejë ai libër? Unë besoj që ka shumë kategori personash racist. Unë besoj që ka persona që janë racist sepse nuk e kuptojnë të gjë. Dhe unë besoj që persona që nuk e kuptojnë pra që janë racist, duhet të edukohen që të ndryshojnë mënyrën e të parit të gjërave, shikuar të gjërave. Pra mund të lexohet ky libër për të kuptuar dhe për të ndryshuar mënyrën e të parit të fenomenit. Po ka dhe racistë që nuk duan të ndryshojnë pasaj në fund fundit. Për ta nuk mund të bëjmë asgjë. Shpesh vendet e mëdha që pretendojnë që janë më të kulturuara, më të edukuara, siç e përmendët ju, duket sikur janë edhe më raciste se sa vendet më të vogla. A e keni vënë ju një gjë të tillë? Unë besoj se duhet jemi shumë të vëmendshëm, të kujdesshëm, sepse shpesh ka vende ku nuk flitet për rasizmin, dhe si nuk flitet për rasizmin, të gjithë njerëzit atje janë të bindur që rasizmi ekziston. Por unë jam i sigurt që në vendet ku flitet dhe ku denoncohet, ato vende provojnë të të bëjnë diçka për të ecur përpara, për të avancuar. Ndërkohë pra duhet të folur. Tuvan, nëse ke gjë, dhe një të fundit nisur nga ajo që thatë më parë, në paktën në disa sporte, sportistët me ngjyrë nisur dhe nga fakti që duhet të rezistojnë, duhet të jenë më të fortë. Dalë nga dalë, po mbi zotrojnë thuajse në gjitha sportet. Edhe sot që flasim, sportisti me qëtrejnë në botë, që është Kylian Mbappé, është me qëtrejnë ditë. Mund të apërsërisim dhe njerë, Jumëtëm? Allora, ancora una volta, quando sei discriminato, edhe njerë, kur je i diskriminuar, për ngjyrën e lëkurës, për seksualitetin tënd, ose për faktin që je grua, si tam përpara, shoqëria të detyron të jesh të bëhesh më i fort. Nuk ke zgjidhje tjetër, pra. Ndaj edhe unë po i thosha që në fund fundit duhet të denoncohet racizmi dhe duhet të tregohet realiteti atyre personave që nuk ruhen nga racizmi, se shpesh janë ata që flasin për racizmin.